Po e nisim këtë blitz interview me një lajm të freskët. Një nëntor duket të jetë deadline. Afati i fundit kur emisarët ndërkombëtar presin nga qeveria e Kosovës të dëshmojë para tyre se është e gatshme për të shkuar drejt një marrëveshje me Serbinë. Testi ndaj qeverisë është shtyrja e afatit për targat që mbaron me 30 tetor. Kosova ndërkohë po vlon nga presioni ndërkombëtar dhe nga krizat e brendshme. Qeveria përmes zërave të saj po e paralajmëron rrëzimin si përgjigje ndaj presionit për themelimin e asociacionit. E opozita si rrallëherë nuk po i bëhet alat. Kosova në vazhdimsi ka qenë vendi çuditërave. Po jetojmë edhe sot në një Wonderland. Musafiri kësaj javë në Blitz Interview kishte paralajmëruar në fund korrikut se 7-8 deputet mund ta braktisin në vjeshtë vetëvendosjen e kryeministit Albin Kurti dhe kështu rrezikonin të arzonin qeverisë. Shumë për këtyre deputetve, madje sipas tij deputeti, ishin e vetë ofruar lidhjes demokratike të Kosovës. Muaj më vonë, i ftuar në emisionin Blitz Interview, Arben Gashi flet për këto paralajmërime dhe mundësinë e zgjedhjeve të reja. Shefi deputetëve të Lidhjes Demokratike të Kosovës tregon se përse partia nuk e shkoi të premten në takim kryeministit Albin Kurti, ndërkohë që nuk po i refuzon takimet me emisarët amerikan e evropian. Sipas Arben Gashit, është Albin Kurti i gatshëm që të nënshkruaj marrëveshjen përfundimtare me Serbinë. Kjo marrëveshje a mund të provokojë zgjedhje të shpejta e të jashtëzakonshme në Kosovë, që unë nuk e dua fare. Cili është qëndrimi i Lidhjes Demokratike të Kosovës me draft marrëveshjen gjermano-franceze, me faktin që më nuk po përmendet njohja e reciproke mes Kosovës dhe Serbisë dhe çka mund të jetë ekuivalenca, kundërpesha e pranueshme për Kosovën. Për këto dhe shumë tema tjera ju ftojmë ta ndiqni intervistën me shefin e grupit parlamentar të LDK-s Arben Gashi. Shikim të këndshëm. Arben Gashi, shefi grupit parlamentar të LDK-s. Faleminderit që jeni sërish pjesë Blitz Interview. Faleminderit për ftesën. Në për 3 vite na ka rënë me bisedu e me të intervistu disa herë. Kur s'kena mujt me nis një intervist me kur gjë tjetër përpos me çështjen e dialogut Kosovë-Serbi. Kjo po na përsëritet. Por si duket ka një farë insistimi të madh ndërkombëtar që kësaj pune t'i vije fundi. Ktu po referohem te deklaratat e emisarit special të SBA-ve, i cili tha në Prishtinë se ky dialog më nuk është çështje vitesh, e marrëveshja mes Kosovës së Serbisë nuk është çështje vitesh, po është çështje javësh e muajsh ndoshta. Çka ka bëhet? Si dinamik së pari. Vret kohët fundit se ka një zhvillim të intensifikuar të angazhimit të bashkisë ndërkombëtare për të përmbyllë dialogun mes Kosovës dhe Serbisë. Dhe ky angazhim i bashkisë ndërkombëtare për të përmbyllë këtë dialog ka dinamik shtuar sidomos këto 2 muaj të fundit. Dhe vret jo vetëm në aspektin e dialogut drejt për drejt Kosovë-Serbi, por edhe në angazhimin në këto nismat rajonale, siç është procesi i Berlinit, ku shumë shpejt pritet që nënshkruhen disa marrëveshje dhe të merrni karakter ndryshe qasja ndërkombëtare ndaj rajonit Ballkanit Perëndimor. Do dalim te procesi i Berlinit pak më vonë gjatë intervistës, po të mesim te kjo pika edhe kësaj shatë edhe diskutimin në Bruksel, po edhe kësaj shatë diplomacisë amerikane, pra bisedave mes palëve që të arrihet një marrëveshje. Në opinionin publik tashmë janë ty qarkullu disa dokumente të cilat flasin për një status të asociacionit të komunave serbe në Kosovë. Asociacion e qeveria ka luftuar qeveria sot me dikur e çun te Zajednic, ose s'po di shumë ja thon me shtrujt tash. Të gjitha këto në një far forme po janë po duken si me qenë dokumente tashmë të kryme. Çka din LDK dhe ju për përmbajtjen e këtyre bisedave? Ajo s'ka flitet deri më tash, flitet që ka një propozim të avancuar të bashkisë ndërkombëtare për gjetjen e zgjidhje. Megjithëse këto propozime janë diskutuar për një kohë gjatë, nga qeveri të ndryshme, të paktën 3 qeveri të fundit kanë diskutuar për këto propozime. Dhe tash po vim në një moment kur qeveria aktuale e Kosovës duhet të ketë qëndrimin e vetë dhe pozicionin e vetë për këtë çështje. Në vërtet është po ashtu që kanë dalë disa dokumentacione, janë diskutuar publikisht, deri tash konsiderohen si spekulime, pra nxjerrje e paautorizuar e dokumentacioneve dhe informatave, ose në disa raste edhe mohim plotësisht të tyre. Por ajo që ka thuhet në takimet të ndryshme është se ka një propozim të avancuar të bashkisë ndërkombëtare mbi cilin duhet të punojnë palët. Askush nuk po mohon, domethënë ka deklarime se çfarë po lexojmë në media nuk është drafti, si më thon, drafti i sakt.
por edhe kryeministri Kurti, edhe prezidenti Serbis Vučić kanë treguar që ka një dokument. A ka po LDK dhe partitë opozitare një dokument të tillë, ato të vërtetin saktin? Unë nuk mund me fol në emën të LDK-s apo të kryetarit të LDK-s, unë mund me fol si kryetar grupit parlamentar dhe për informacionet që unë kam, ne nuk posedojmë një propozim konkret zyrtar të bashkisë ndërkombëtare. Ne kemi takime tona, diskutime të ndryshme, por ajo që ka është vërejt kohët fundit është se ka një munges të theksuar transparencës nga qeveria Kosovës dhe munges të theksuar të komunikimit me publikun dhe me partitë politike, qoftë në kuvendin e Kosovës, qoftë në takimet që e në bajt, dhe kjo munges të transparencës pashtaj është qëndruar në problem, sepse media dhe shoqënia kosovare, por edhe partitë politike, janë pajisur me informacione nga format ndryshme, që nuk është informacion zyrtar për qeverisë Kosovës. Kjo dhe lojnë mundësinë me speqen informacionet sakta? Po, pa tjetër, për këtë atë arsye dhe po deklarohem edhe me e rezervuar, për shkak se informacionet cilat janë publikuar, nuk kanë një burim zyrtar të daljes së tyre dhe nuk kanë një qëndrim zyrtar të qeverisë Kosovës, sepse qeveria Kosovës asnjëherë zoti Kurti vet nuk ka dhënë asnjë takimit që ka pas me kryetarët e partive, nuk ka dhënë informacion të sakt dhe zyrtar se çka po ndodh dhe çka po zhvillohet. Përveç atyre që i ka thonë lidhet qeverisë apo ato pak çka ka thonë për konferenca për media. Në anën tjetër kemi presidentin e Serbisë duke luajtur rolin e viktimës në vazhdimsi, nxjerrim formata dhe informacione të cilat për neve a priori konsiderohen si spekulime. Po Beni, keni drejt në mungesën e transparencës së qeverisë këtu në, si më thon, në atë pamjen e përgjithshme. Po nëse flasim për këtë pikë, është edhe një gjë e vërtetë. Ju refuzuat takimin që e thirri kryeministri Kurti, prej partive politike, as ju dhe as PDK, nuk pranua të shkonin në takim. Pra, sa ka bazë me akuzu për mungesë transparence, kur edhe kur ftonin takime, i refuzoni shkuarin to. Jo, nuk është e vërtetë kjo. Ne kemi shku në takimin e herës kaluar kur ka ftuar zoti Kurti, dhe zoti Kurti që ka bon takimi ka lexuar ato 6 pika që i ka lexuar në lidhje qeverisë. Dhon ka qenë totalisht jo serioze. Dhe zoti Kurti po ashtu në takim ka premtuar që në mbledhjen e parë të kuvendit do të raportojnë në kuvend për zhvillimet që po ndodhin dhe s'ka bu kurrë. Pra zoti Kurti nuk e ka mbajtur premtimin që e ka dhënë dhe nuk ka kuptim me u taku dhe me t'i lexu vendimet që i lexon në mbledhje qeverisë. Jo asgjë për te asaj. Përderisa nuk ka në kuvend dhe nuk ka thonë asgjë të veçantë, është e parashikueshme me u taku kot. Po këto mundet me qenë po e luaj si ta themi kështu opoziten tashtë opozitës. Janë plot gjërat e cilat mundet më konsideru pak më sekrete se sa që mund të diskutohen në kuvend. Pra, disa gjëra mund të diskutohen me lider të partive politike, po jo me gjithë 120 deputetet. Po. Pse LDK-ja po e lëshon këtë mundësi? Nuk ka asnjë indicie se ka diçka të tillë, dhe praktika e takimit të parë nuk jep asnjë indikacion që do të ketë diçka të tillë. Pra në takimin e parë nuk ka pas absolutisht asgjë që mund të konsiderohet konfidencial dhe që nuk është tonë publik. Dhe e dyta, pastaj deklarimet pas takimit dhe mënyra se angazhimet që janë marrë përsipër nga zoti Kurti në takim nuk janë realizuar, kështu që është e parashikueshme që të thuhet diçka. Nëse zoti Kurti në ftesën e tij do të thoshte se do të diskutojmë diçka konfidenciale ose diçka të rëndësishme që mund diskutohet vetëm me kryetarët e partive, patjetër që ne do të ishim pjesë e takimit. Por ju si LDK dhe lider tjerë opozitar e takuat për emisarin special të SBA-ve, zotin Escobar. Po. Për dalim nga zoti Kurti, çka ju thaj? Çka ju tha kryetari që ka biseduar? Unë nuk kam qenë takim dhe nuk mundem me komentuar për ato çka ai diskutoi. Por e kemi diskutuar pak. Po mundem me komentuar ngjarjet në përgjithësi. Nëse i tako, i referohem i takimit të parë para disa muajve mes zotit Escobar dhe kryetarëve të partive politike opozitare, aty mundemi me vërejt një diskutim të thellë dhe të hapur, siç ka ndodhur në takimin tjetër. Ajo që ka vërehet që është jo natyrale për qeverinë dhe kryeministrin e Kosovës, nga takimi i Brukselit, kryeministri i Kosovës shkon në Norvegji për disa ditë, një javë, dhe mas 10 ditë i thirr kryetarët e partive opozitare mi kallëzu se çka ka ndodhur. Do thonë masi që kishë ardhur Escobari, masi që kishë ardhur Lajçaku, masi që ishin kryer gjithë takimet dhe prapë në këtë radhë, pra ndodhi një njëjta gjë. Ktu ka një çështje që duhet me u diskutuar. A don me kon zoti Kurti proaktiv në kuptimin e përfshirjes me opozitën, a don me qenë reaktiv në mënyrë që të reagoj masi që të reagojnë bashkia ndërkombëtare. Sa i përket informacioneve, besoj që në kuptimin e asaj që ka u diskutuar në këto takime, nuk ka mungesë informacionit për kryetarët e partive. Nëse zoti Kurti don me thonë diçka strategjike ose diçka konfidenciale kryetarëve të partive politike, ai duhet më lejmë që po i thirr për këtë punë.
po thjesht ka dërgu një email asistenti ati asistentëve të kryetarëve të partive dhe është totalisht jo serioze mënyra se si është komuniku dhe ajo që ka është qu si mesaj të kryetarët të partive. Pra, nuk ka pas diçka të rëndësishme që Zoti Kurti ka dashtë me thonë, thjesht ka dashtë me bo PR publik që ja kemi dhënë rastin herën e kalume, mund t'i japet rasti prap, por kësaj radhë është konsideruar parëndësishme si t'i japet rasti se ta bëjë këtë PR publik në dëmë të opozitës. Qëfar po i kërkojnë përfaqësuesit ndërkombëtar, atët bashkimit evropian dhe posaçërisht përfaqësuesi amerikan opozitës, dhe apo i kërkojnë diçka? Nuk ka presion mbi opozitën. Opozita ka qenë dhe është konstruktive në raportet e Kosovës me bashkësinë ndërkombëtare dhe po ashtu opozita është në mbrojtje interesi i Kosovës. Ne kemi platformën në cilën do të ketë platformën politike tonë në lidhje me dialogun, në cilën qëndrojmë fuqishëm dhe besoj që është pak a shumë edhe platforma cilën është palosi edhe zoti Skobar në intervistën që dha në njënën pikë kanale televizive kosovare që ruhet karakteri unitar i shtetit të Kosovës, që ruhet kushtetueshmëria e institucioneve të Kosovës, që marrveshja të jetë finale gjithëpërfshirëse dhe që marrveshja të jetë njohja reciproke. Por këto janë principet bazë që ne i kemi vendosur para 4 vjetëve si lidhje demokratike të Kosovës dhe në cilat ne qëndrojmë. Beni, ju jeni edhe jurist dhe po të pyes jo vetëm si shefi grupit parlamentar i të LDK-s dhe si një person i cili zyrtarisht LDK. Ju keni lexuar këto draftet e publikuar në media. A janë këtu brenda atyre normave që po i thotë Zoti Escobar, pra që nuk e cenojnë kushtetueshmërinë, ligjshmërinë, territorin e Kosovës apo jo? A këto janë pak a shumë përmbledhje e gjitha atyre që deri tash kanë dalë si drafte. Dhe në fund na u pajtuan fillim që kjo është në këto drafte mbesin në fushën e spekulimeve. E di, pa aty të konsilë. Ka shumë ndërtimin e fjalëve dhe fjalive që janë aty. Pra, paka shumë janë të njëjta gjona që sillën që 5-6 vjetë në Kosovë, a 7 vjetë, a dhe në fakt për 2013, që 9 vjetë, dhe rënditja fjalëve bandallimin. Pra, rënditja fjalëve ka shumë rëndësi dhe ajo që do të dalë në fund, dhe në momentin e fundit para në shpinit. Dhe në ato dokumente që kemi po, me këto rënditjet fjalëve, jemi brenda të reparimeve apo në qosh e jashtë? Mund të jemi në marginat e kufirit ku mund të kapërcehet lehtë. Mund të kapërcehet lehtë kushtetueshmëria. Shkelja e kushtetueshmërisë ose hyrja brenda kushtetueshmërisë së Kosovës. Sepse kjo ka të bëjë shumë me ndërtimin e fjalive. Mënyra se si ndërtohet, paragrafet si ndërtohen, renditja paragrafeve, lidhja tyre me neneve që japin pastaj konkluzionin final. Kjo është jashtëzakonisht delikate, kërkon shumë profesionalizëm dhe kërkon shumë përkushtim mënyrën se si ndërtohet një marrëveshje. Dhe cilë është ndrimi i LDK-s? Çfarë marrëveshje përfundimtare duhet ta nënshkruaj Kosova? Marrëveshje gjithëpërfshirëse, përfshir asociacionin ligjërisht e detyrueshme, e cila një karakterin unitar të sistemit qeverisës në Kosovë dhe nuk prek tërsinë territoriale të Kosovës dhe që ka brenda saj njohjen reciproke mes Kosovës dhe Serbisë. Dhe duket se njohja reciproke, se kjo fjalia e fundit në një farë forme duket se po e përjashton mundësinë e marrëveshjes. Modeli i dy Gjermanive, njohja reciproke. Ne po e shohim që më as ndërmjetësuesit s'po e përmendin njohjen reciproke më njëherëshme. Kemi ardhur në një pozitë nga njohja reciproke në letrën e Trump tek qëndrimi i qeverisë, njohja në qendër, jo në fund po në qendër, te tash njohja pas 10 vitesh. Atëherë çu është në shku marrveshje ben? Ja, kjo është pyetje për kryeministën, nuk është pyetje për mua. Por është pyetje për secilin. Qendrimi i LDK-s është qendrimi i LDK-s në parti politike. Qendrimi i LDK-s është i pandryshueshëm, pozicioni politik i LDK-s, që në thash në katër shtyllat e veta kryesorë është i pandryshueshëm dhe shohim tash se jemi në negociata. Ne nuk mund të themi se po heqim dorën nga diçka për pa pas akoma pa filluar procesi. Do thonë është shumë e hershme. Jo, ne do të heqim dorë. Kur? Pra, këto janë katër shtylla tona, të cilat ne qëndrojmë fuqishëm dhe pastaj procesi është ai që jep rezultatin e vetë dhe procesin për sipër e ka kryeministri. Unë mendoj se në këto kohë të fundit, të paktën edhe 12 vitet e fundit, nuk ka pasur një politikan i cili ka pas më shumë përkraje popullore dhe i cili ka më shumë kapital politik për të refuzuar ose pranuar çka do që ai mendon që është arsyeshme për politika që ai ka përfaqësuar këto 15 vite të fundit. Në fund kur dëvimi kemi marrë te një pyetje që ndoshta ne kemi bën një marrëveshje të plot, po çdo ta kemi njohur dhe në fund pyetja ka me qenë e thjesht, a duhet të hymë në një marrëveshje me Serbinë e cila nuk e parashë njohjen e menjëhershme apo jo? Kjo është një situatë hipotetike për cilën nuk mund të komuniku, as me komentu, por çka mund të thonë unë është që Kosova nuk e ka luksin dhe nuk duhet ta ketë luksin që të vetë përjashtohet nga bisedimet dhe të konsiderohet nga bashkësia ndërkombëtare si prishësi i mundshëm i marrëveshjeve. Sepse nuk e ka bërë asnjëherë
që nga viti 1989, kur kemi fillu, se cilin proces ka fillu, ka qenë jashtëzakonisht e rëndësishme vite 96-97, ka qenë zhgënjim total shoqënor kur është në shkruar marrëveshja për universitetin, nëse të kujtohet. Pastaj marrëveshja e Rembujes, asnjëherë s'ka qenë arritja e ambicieve tona. Pastaj marrëveshja e Vjenës. Po historia po vazhdon. S'ka qenë. Po historia po ne kemi mbrëmë lirin, kemi mbrëmë pavarësinë me marrëveshjen, domethënë me marrëveshjen e parashtimin kemi mbrëmë partneritetin ndërkombëtar, me marrëveshjen e Rembujes kemi mbrëmë çlirimin e Kosovës, me marrëveshjen e Vjenës kemi mbrëmë pavarësinë e Kosovës, tash shohim se s'ka do të mbrëmë. Pra në të gjitha këto marrëveshje Serbia ka ikë dhe ka humbur. Ne nuk kemi luksin, siç e kam thënë edhe para tashmë 2 viteve, kur kishim problemin me administratën Trump, ne nuk e kemi luksin si shtet që të vetë përjashtohemi dhe të dalim në anën e kundër me bashkinë ndërkombëtare. Ne mund të refuzojmë, ne mund të komentojmë, ne mund të propozojmë, ne mund të mos pajtohemi, por asësi nuk mund të vetë përjashtohemi. Vetë përjashtimi është vetë vrasës për Kosovën. Dhe unë jam i bindur se vetë përjashtimi që Zoti Kurti ka bërë në kohën e administratës Trump. Dhe në rast hipotetik, nëse do të vetë përjashtohet tash, do të jetë katastrofal për Kosovën. Sepse nxjerr në pozicion dominus Serbinë. Ky është problemi. Serbia ne, si pasi nuk duhet të refuzojmë, edhe nëse nuk e kemi njohjen e mjaftueshme. Jo. Ne nuk duhet të vetë përjashtohemi nga dialogu. Ne duhet të jemi pjesë e dialogut, mund të refuzojmë, mund të mos pranojmë, po jo të themi se ne nuk vim dialog. Jo të themi dialog jemi të shku. Zoti Kurti ka pasur në pozicion, shkon dialog, dialogu duhet të shku. Po është duke shku, po është duke shku. Po është duke në shku marrëveshje. Po. Pajtona me ty, marrëveshje. Është duke shtyr marrëveshje. Po, marrëveshje të cilat maherët i ka konsideruar si tradhti nacionale, sot i konsideron si arritje historike të Kosovës. Ai është qendrim për cilën Zoti Kurti duhet t'i jap vetë përgjigjet e tij. Por çka po do të thonë është po i afrohemi fazës finale dhe vendimeve më të mëdha. Dhe nuk e di se sa është i gatshëm Zoti Kurti të marrë përsipër vendime të mëdha. Po i afrohemi fazës finale. Si mas... Çfarë afati kohor ben parashe që do të ketë, si me thënë, një epilog kjo puna e dialogut mes Kosovës dhe Serbisë. E po ta thënë edhe në njënën e di që si e parashiku, sa s'po pretendoj që je, por je njës politik dhe i din gjona. S'po du me thënë të regom a datën që e din, po po thënë parashima. A, në njënën për i televizionë, po ta thënë se para pushinje verore, së është situatë dinamik i mënyrë si po zhvillohet politika. Do të thonë, e kemi qasjen geostrategjike që për lëviz randi botëror, po përvendosit një randi ri botëror, e kemi një administrat në Shtetet e Bashkuara të Amerikës që është njohse e mirë çështjes së Kosovës dhe presidenti aktual për krahas për 30 vite apo më shumë i çështjes së Kosovës, pra kemi një momentum të mirë të cilin duhet me shfrytzu. Dhe kemi po ashtu një kërkesë brenda 2 viteve të përmbyllet ky proces. Pastaj vetë Zoti Kurti para disa ditëve duhet të thashë që kemi më pak se 2 vite për të mbërritur këtë marrëveshje, edhe pse kur e thash unë atëherë mu qunë krejtë Kosova dhe sidomos dhe të vendosja dhe ma akuzojshin se po donë me dytyru shqeverinë e një marrëveshje dhe në këto analiza që thomi ne në kuptimin e analizës jo të qëndrimit politik tash që shna mune me ndërtu skenar se shka mune të mendohet pra i kemi ma pak se 2 vjetë për me pas e ku për mune me mendoj për ndryshe situatat më të levizim në rast hipotetik se Serbia leviz drejt përëndimit atër dhe tjetë ma problematike për Kosovën, pra pozicioni i Kosovës të pësohet. Për momentin e kemi pozicionin e mirë dhe duhet me shfrytzu momentumin një pozicionit të mirë të Kosovës politik në aspektin strategjik dhe historik, sepse këtë pozicion e kemi që 30 vite dhe nuk po lëvizim për i pozicionit tonë të ndërtuar mirë në 30 vite të fundit, ndërsa Serbia ka pozicionin e gabuar që 30 vite. Nëse Serbia leviz për pozicionit saj të gabuar, atëherë mund të... Këtë dushoj... ideja duket që ta levizit Serbin, këtë ideja bashkësisë ndërkombëtare është duket që ta levizin Serbin ka pozicionet e gabuara, edhe në kuptimin e tyre edhe të tonin. Nëse leviz vëllëtarisht Serbia nga pozicioni i saj gabuar, ndërsa Kosova që ndërën në pozicione të gabuar në kuptimin e refuzimit të bashkëpunimit dhe bashkësisë ndërkombëtare, atëherë do të jetë problem. Ka ekuivalencë për njërin, kundërpesh për njërin. Pa tjetër që ka. Cila? Antarësimi NATO, antarësimi bashkimin Evropian. E keni fjallë antarësim i shpejtuar në NATO, apo një rrugë po, e zakonshme e antarësimi NATO? Po, ajo që njëhet si fast track, pro rrugëtim i shpejtjet antarësimit në NATO, cilin Kosova nëse negociusit jënë të mirë, besoj që mundet me mbri, dhe po ashtu nisjen e menjëheshme të procesit për antarësimin bashkimin Evropian, a i merë ko, ma shumë sepse duhet të ndryshim strukturore, infrastrukturore, legislative, politike, tjere, tjere. Kjo i bjerë njëherë 5 shteteve të bashkimit e Evropian, nuk në kanë njohët edhe, po, për me kjo... njështë të procese, po sa që është kjo i bashkimit e Evropian. Po, bendoj se në fazën ku fillon procesi me u afrodit një zidhe, edhe kjo zidhe si problem, sepse janë vendet cilat
e munden me të i kalu nëse ne dy palët në këtë rast Kosova-Serbia merren vesh për këtë çështje. Çka është karrota për Kosovën, se Shkopin pe marrin vesh asociacionin. Në Shkop të cilën si duket gjitha partitë politike në Kosovë e kanë vështirë me dëru kur ti rroh mi shpinë. Po cilla është karrota? Mendoj që është ky procesi për shpejtuar antarësimin të dy organizata të rëndësishme, pra në aspektin ushtarak dhe sigurisë jashtme Kosova garantohet nga NATO tash, por do të jetë garancion i përhershëm nëse Kosova antarësohet në NATO, dhe në aspektin e sigurisë politike, zhvillimit dhe perspektives ekonomike, demokracisë e tjerë, antarësimin Bashkimin Evropian. Këto dyja janë arritje, mendoj unë, jashtëzakonisht të rëndësishme, pastaj edhe antarësimi në organizata të shumta të tjera, ku Kosova nuk është pjesë e Interpol, Europol, organizata të shumta, por mbetet problematik antarësimi në Kombet e Bashkuara për shkak të drejtës së vetës së Kosovës. Ato nuk mund të ta garantojë kush. Pra, sidomos në momentin që janë raportet mes Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Rusisë, po thuj se është e pa mundur me umri diskë. Bet, po vita e pytja që e parashton se cilë qytetari i Kosovës, po edhe këta emisarët ndërkomtar. A në nënshkruan Albin Kurti një marveshje, kryeministri i Kosovës në këtë rast, një marveshje që e përfshi Zajednicën, që nuk e ka njohjen e reciproke duke e ditë të kaluarën ti politike. Dhe qëndrimet, si ta themi, 7-8 vjeçare, kundër çfarë do lloj asociacioni. A është i gatshëm zoti Kurti ta bëj këtë? Si e sheni tash nga konteksti një vjet e gjysmë më mas qeverisë? Në fakt, zoti Kurti është kundërshtimi asociacionit që nga viti 2005. Më thoni ka gati 17 vite që kundërshton. Pako në atisarit, prej ku del asociacionit, po kur është bo si formalim zyrtar asociacionit, është për viti 2013, po që është rrëth 9 vite. Aja është problemi ti. Po është problemi ti, po është pjesë analiza politike dhe nuk është vetëm problemi ti, sepse është kryeministri i Kosovës. Mendoj se do të detyrohet në fund se ta prerë. Do të detyrohet si? Nga njohja me realitetin dhe real politika. A e kishe mendu një gjë të tillë ta zëm një vit e gjysmë më herët? Gjithmonë e kam mendu që e bën. Sepse është nëse ka vedi politike qytetare dhe kombëtare të cilën e pretendon, duhet me mrinë pikën kur interesi nacional dhe shtetëror prevalon bi interesin politik ditur. Me thonë drejten, këto elemente nuk i ka dhonë asë njëherë zoti Kurti, që pra nuk ka dhonë indicje që ai në aspektin interesit përgjithshëm shoqënor dhe nacionale prevalon interesin politik, sepse gjithmonë kur ka pasur interes politik i ka shku deri në fund. Por s'ka qenë kryeministër më herët? Po, nga pozicionet e opozitës, asna nuk jemi në qeveri dhe nuk jemi kryeministra, po nga pozicionet tona mundohemi me çdo kusht me ndihmu Kosovën dhe pozicionin e Kosovës, dhe jo me sabotu si s'ka buaj kur ka qenë opozit. Në faktu në vazhdimësini duke e përkra zoti Kurti në çdo veprim që ka bërë. Jo zoti Kurti, jemi të përkra qeverinë e Kosovës në interesa shtetërore. Kosovës dhe unë duke e përkra në vazhdimësini në çdo veprim që e ka pas në çështë në raport me Serbinë, përfshi edhe aksionet në veri. Vim te kjo puna e targave, a ka kërkes për me ushty afati? Me sa pashë në publikisht, ka kërkes e shtyjet për 10 muaj. Dhe një afat e ka shtyjë kryeministri Kurti, a pritni që të ta shtyja edhe këtë apo jo? E ka një nëntorin në fazën ku zoti Kurti do t'jep indicjet e para nëse do shtyri afati do t'jetë konfirmim i nisjes bisedimeve. Serioze, se deri tash në konë veçmatje, njoftim me marveshjet dhe rikonfirmim marveshje para prakë, por bisedimet serioze pritet fillojnë mas një nëntorit nëse do të shtyhet marveshje për të aga. Nëse nuk do shtyhet, do të ketë tensionim dhe pastaj për tensionimit nuk e di ku shpitan. Dhe atëherë nëse mund të themi kështu dhe mund është ma konfirmu me një po apo jo. Një afati, një nëntorit qenë ka data kur qeveria Kosovës duhet me e përgjigje do në me hy në fazën finale dialogut apo jo për mesoj punës targave. Mund të konfirmoj që është data në cilën do të shihet rrjedha ngjarjeve. Rrjedha e ngjarjeve, do shkojmë në dialog apo do të ketë tensione, do të ketë zgjedhje, çka do të thotë? Zgjedhje. Dhe qeveria po kërkon me zgjedhje. Ne po e shohim që në 2-3 ditët e fundit qeveria e Kosovës po dëgjon sinjale që nuk e nënshkruan asociacionin dhe do ta çojnë vendin zgjedhje. A është ky qendrim serioz a kërcnim? Unë ta themi kështu, kërcnim ndaj dokumenteve. Unë nuk e di pse don zgjedhje, me thon drejtën. Pse? Se kur shkon zgjedhje ti kërkon legitimitetin popullor hala më të madh se e ki. Për një çështje të caktuar. Nuk besoj që ndonjëherë ka me mbrimë pas legitimitet më të madh se sa 50%. Por nuk ka shans me pas. Sot krejt sondazhet, krejt matjet e qesin shumë më poshtë gati për gjysmim lëvizjen e të vendosje. Dhe kjo shkuarin e zgjedhjes ka sjell. Do të thon, sjell
tërheqje të Zotit Kurti nga qeverisja dhe përgjësit, pra dezertim. Ai e ka mundësin, e ka potencialin, e ka përkrajën opozitare, e ka grupin matë madhë parlamentar, i ka të gjitha elementet që me bo marveshje ose me refuzu marveshje. I ka krejt ambientin rrëthus, e ka letësus për të krypun. Nëse ai nuk don me krypun dhe don me shkun zjedhe, cilë është objektivi. Pse me shkun zjedhe? Me shkun zjedhe sepse unë nuk du me bo marveshje apo qka. Çka do t'i thot shqiptarëve të Kosovës ditën kur thotë unë po shkoj në zgjedhje? Kjo është thjesht raport në historinë e Kosovës që partitë opozitare s'po dojnë zgjedhje. Nuk është një mocion në kuvend i qeverisë. A e votojnë LDK-ja ajo? Për rënje të qeverisë. Është një situatë hipotetike e cilën nuk më parajgjuku, nuk do të më di. Po duket fare hipotetike arbe, po duket shumë e çartë. Nuk e rrezani. Për çka është mocioni? Për zgjimin e qeverisë, kanë bë këto, zoti thotë që e patfut në kuvend. Po, cilësia shqyrtohet. Pse do mërzu qeverinë? Do thonë një kryeminist i cili ka vetë personalisht shumicën don me rrëzu sepse thotë unë jam i paaft. Okej, okay, atëherë na pajtohemi. Askush s'e ka rrëzu veten ty thënë se është i paaft. Po çka më thon? Cili është leximi i kësaj situate? Si e lexon ti si një analist që e përcjell gati 20 vite politikën apo më shumë? Si e lexon ti nëse një kryeminist e çon në emocion në kuvend dhe thotë rrëzoni? A ka qëndrim LDK për ndonjë gjë? Sepse s'po keni rrëzim, qëndrim asa për a merzu qeverina jo? Me ta emocioni. Nëse vjen në një emocion ku qeveria propozon. Jeni zbut, po jeni zbut më shumë. Jo, kur vjen qeveria me emocionin për merzu vete, ne do ta votojmë për merzu, s'ka logjik me lënë në pushtet një qeveri që do merzu. Patjetër që ne do ta votojmë për dhe do ta rrëzojmë. Beni, pjesën e parë kështu për herë të parë publikisht dy. Pjesën e parë e krytëm, në pjesën e dytë do ndroj pak vend, do të folim tash për qeverisjen, se boll folim për dialog. Edhe kim na tregu çao bomë çata 78 deputet që alo se erdhën në LDK. Flasim pastaj. Vazhdojmë po. Ben, kur ke thonë që 78 deputet të mazhorancës mund të ikin, pra të VV-së e të listës guza mund të ikin, a pati e ke pas fjallin që mund të merat qeveria, a qka? A, dhe ka qenë në kontekst të spjegimit të situatës, pra të vjeshtës e vazhdojmë. Dhe zhjede shpejta. Apo praverës hershëm, që lunë në thash para disa mëjve. Qëla është, pravera hershme të shë? Vjeshtë të vëshme ose pra verën e hershme, pra jemi në qato faza, vetë qeveria me po paralembrën. Me mot jena në vjeshtë të vëshme. Po, vetë qeveria po paralembrën. Se kemi djel. Po, ju thatë që vetë qeveria po paralembrën që mundet me shkaktu ura një nësaj. Dhe jemi në qatë situatë ku mund të ndodhë. Dhe mund të ndodhë. Po, mund të ndodhë, ishte edhe konkluzion i juaj nëse zgabaj. Pyetje më shumë bëra, po se indicet nga qeveria, pra pamundësia, paaftësia, mungesa dëshirës për të marrë me çështjet dhe problemet që janë, mund ta provokojë një situatë tillë. Dhe në situatë kësaj, unë mund të them, do të konfirmoj edhe sot se ka një numër të konstituueshëm të deputetëve, të cilët kanë afërsi me LDK-n dhe vazhdojnë të shfaqen afërsinë me LDK-n dhe mundësinë për t'u bashkuar LDK-s. Dhe këta janë më shumë nga lista Guxo apo nga kjo pjesa e VV-s? Nga grupi parlamentar i pushtetit. Sepse ju e morët një nga lista Guxo. Erdhi, njëra me vullnetin e vet. Natyrisht e morët, natyrisht normalisht. Sepse s'mund të merr askush askënd me zë. Normalisht se kur jeni në pushtet dhe merr deputet, konsiderohet më shumë si shit bleri dhe kontrabond. Kur jeni në opozitë dhe vjen deputet është më shumë bindje sepse largohet për shkak se nuk pajtohet me veprimet ose mosveprimet e qeverisë. Pra, në çdo situatë mendoj se ka një numër të konsiderueshëm deputetëve, të cilët kanë gatishmëri për shkak të paknaqësisë me mënyrën se si po qeveriset vendi, që ti bashkohen LDK-s. Dhe pres që ky numër të rritet sa më shumë që ne i ofrojmë pranverës, sepse po pritet të thellohet kriza ekonomike, të thellohet kriza sociale, të thellohet kriza energjetike dhe gjitha këto si pasoj edhe e paaftësisë së qeverisë. Pra, ne e dim se një pjesë e këtyre probleme vinë edhe nga jashtë, por një pjesë e konsiderueshme janë edhe si rezultati i paaftësisë së qeverisë. E kam një farë përshtypje, Beni, që edhe si kur t'eshin këta 7-8, 9-10, që në të gatshëm me kalu nga mazhoranca, pra nga grupi parlamentar i qeveritar, ta shumë shtu të mazhoranças, të partitë opozitare, pra opozita zgudzon në mimar. Nuk është punë sepse, këtë sepse erëzojnë qeveri. Dhe opozita s'pëdon vetë qeveri. Konsiderojmë që nuk është momentumi për me erëzu qeveri. Pa, pra, gudzon le të këja mimar 7, nëse nese ju vinë. Nuk është momentumi me erëzu qeveri. Pra nuk është momentumi as mimar deputet. Po, nuk është momentumi me marrë deputet dhe me shkaktu ramin e qeverisë. Momentumi është që qeveria të merë përgjësit dhe t'i ketë numrat e vetë për të marë përgjësit nësaj. Pra, në këtë rast, mendoj se është detyre qeverisë, me konkretisht e Zotit Kurti, që të mbaj koherencën në grupit e ti parlamentar në Komandën e Republikës dhe po ashtu t'i shty për para politikat e ti. Dhe kjo nuk është detyre jona, është detyre pushtetit. LDK-ja ka fillu me bo edhe video.
edhe video me, dhe më duk pa kreative, sepse e papritur për edhikës me ato, me ato alarmet, alarmet e zilet e qendrave trektare. Po shumë kush që po tha, po i përgjigjen i VV-s, ajo janë njësi e para me video. Si keni parë video të vjevizës vetë vendosje, por edhe përgjigjen e dekës me ato sirenat e... Kamponja digitale, pra fushatat digitale nuk janë shpikja se VV-s, asë e LDK-s. Pra janë, sështë, po LDK-s nuk a, janë shpike, si ka bo. Janë shpikje cilat ti kam përdor vendet e ndryshme, politikat e ndryshme, edhe fushatat negative cilat qyditërisht po i përdor pushteti, cilat në Kosovë realisht nuk kanë funksionu. Po është çuditshme që pushteti më përdor fushat mediatike negative për ish pushtetin e para 2 vjetë, apo 3 vjetëve, apo 10 vjetë. Ndërkohë që i ka krejt mekanizmat e shtetit dhe të pushtetit për me kry punë, me realizu detyra dhe qëllime dhe me pas rezultate. Pra mungesa e këtyre rezultateve dhe punëve të tyre po i detyron me boksi veprimesh, normalisht qelida demokratike e Kosovës ka një qasje në mandryshe në aspektin e komunikimit digital dhe komunikimit targetu me të rinjt dhe të rejtë. Se u përgjithet me video kundër videove? Sepse është njërë efikase për t'i dërgu se kolaj është me bodhën a video si që përbën t'i dhe me t'u përgjith një tjetë mënyrë. Dhe Beli, si e shri qeverisin, po sa që është në këtë kontekstin e bërshme, pra tash në një farforme, jo që nuk po e dim dhe nuk po e din qytetarët e Kosovës se si e shohin, po njëri kapitullim të asaj që po shini që po bën këtë qeveri në këto një vite gjysmë gati 2 që po shkon që i ka bo. Po mbyllët viti 2 buxhetor i kësaj qeverie, pra mbyllët në fund të muajt nëntor, fillimi muajt dhjetor, mbyllën kontratat pagesat e tjera të tjera dhe rezultati është zero. Këmisi thash që jeni vetëm vend me zhvillim ekonomik, me rritje ekonomike. Po mirë, çka më thon kryeministrit, me letë merr letë këtyre raportet e Fondit Monetar, Bankës Botërore, mos i marrin këto debatet e përditshme tona politike të brendshme. Pra për momentin që kryeministri ka marrë qeverinë deri sot, inflacioni në Kosovë është rreth 20%. Pra qytetarët e Kosovës me parat që i kanë pas në përgjithësi blejnë 20% më pak. E nëse blejnë veç të mira për mbijetesë, mill, vaj, mish, fruta, perime e tjerë, blejnë 50% më pak. Pra fuqia blerëse për qytetarët e Kosovës ka ra në rastin më të mirë 20% dhe në rastin më të keqë mbi 50%. Kjo është fakt. Fakti është se qeveria e Kosovës ka grumbulluar rreth 700 milion euro. Është fakt, është po ashtu fakt që inflacion ka gjithka. Po. Sepse është produkt edhe i luftës në Ukrainë. Jo, edhe po të gjitha para gjithash. Po të gjitha qeveritë e shtetit kanë marrë masa dhe veprime të cilat ndikojnë në inflacion. Ndërsa qeveria jon nuk ka marrë masa që ndikojnë në inflacion, ka marrë masa disa pakove sociale që realisht as nuk e kanë kompenzuar për një muaj fuqinë blerës së parave. Si keni pa këto masat e qeverisë? Ndërkohë që në buxhetin e qeverisë thesar ka mbledh rreth 700 milion euro, vlera të cilave... Ministri Firanca tha nuk në melon në shtetin pa pare, për shka po i ruin parët? Po, nuk e di për shka po i ruin. Ato, nëse Ministri Financave... Ka pa ka shumë ashtu po, thanë kuven. Po, pajtona, letë pajtohme Ministri Financave që nuk mund melon me bugjetin pa pare. Pse atëherë, Ministri Financave Qeveria Kosovës kanë para po në bugjetin për vitin 2022 projekte konkrete cilat është dashtë në zhvillu. Dhe janë mbledh të gjitha ato pare për më zhvillu ato projekte. Dhe fuqia blerëse aty në pareve. Nëse para dy viteve me 700 milion euro ke mujt me ble një numër të caktuar të produkteve dhe shërbimeve, sot për 20% më pak më shumë ble. Në atë vëzëve së kryeministri Besnik Beslimi, tha që opozita s'po i lenë kompanit me i realizu kontratat dhe me konkuru për kontratat, sepse do me qitë këtë qeverin. A i në ti punu me bizneset për mësme punua? Po të përgjizna në kështu ty. Në qofë se, vesh ta kryesat logikë në pare dhe këthejmë kësaj, në qofë se me përshkru, në qofë se para një viti, me këto pare janë shtru, supozojmë, 100 km rrugë, sot shtruan 80 km. Mirë, pra të mështuaj. Nëse para një viti janë ndërtu 10 shkolla, së ndërtuan 8 shkolla. Nëse para një viti janë ndërtu 10 qerdhe, së ndërtuan 8 qerdhe. Pra, fuqia blerës aty në pareve ka ra të blokuara në bugjetin e qeverisë, cilat jo kom parapo me nejtë. Ose është e njëjta? Qeveria nuk i ka parapo me nejtë në bugjetat të pare. Ka qenë pa aftë me shpenzu, sepse nëse e merë dhe ledzon bugjetin, cilin e ka aprovu në 10 orë në vitit të kaluar, ato parapare të gjitha cent bile edhe me him bërgj, edhe me pas minus bugjeti, ndërko që jenë me minusin e planifikum, jenë 1 miliard euro, cilat jenë të pashfridzurat pa imen treg. Ju keni vetë një kompani, kuptimin kompani mediali, jo kompani ndërtimore, dhe unë,
Si qeveri, apo e shtini bizneset, mos me i kry punë. Që punë, tash unë si opozit, jo si qeveri. Unë si opozit, thëmë ty, mos e bën punën tonë dhe mos merë punë, mos bë pare. A muj me të binde na i farfor, më në ty mos me bëhat punë. Sepse ti ki interesën, ti duhet me mbjetu. Kompanit në Kosovë vjen në prak të shkatrimit. Nuk ka njeri, individ, pozit, opozit, përveç pushtetit, që i ka mekanizmat të shtetit, që mundet me bindë ose detyru një kompani mës me marë punë, sepse e ka mbjetesën e vetë, e ka fitimin, profitin e vetë. Qysh mundet një opozit me ndalu këtë kompani të Kosovës mës me marë punë, apo kuptonë, me ndzit mës me marë punë. Për mërzu qeverin. Qysh? Mos më bëj çeveria me zhvillim. Do vani dhe mërzu çeverin. Kjo është për te. Kjo është ideja. Për te çdo imagjinatë të frenuame. Apo kuptoj. A hin në një cilla do kompani. Kompania e familjarëve Tubre, Tmit me pas kompani ndërtimi që ka punë me çeverin, nuk më gojnë mëse kanë punën e vet, duhet më mbijetu ata. Ku të ngon kush sot ty apo kompani tjera që s'kan lidhje me ty hiç me të ngu, mos më marr punë sepse po e dëmtoj çeverin e cila ka 2 vjet mandat. Nuk ka kurfa logjike, kjo është budallakia më e madhe që mundet më thoni zonës kryeministre. Apo kupton është për te çdo imagjinatë të frenuame. Qysh mundet më thon dikush? A beson ti se mundet mendosh kjo? Ty po të pyes, ndash po ta kthe me pyetje. A beson që një njeri i logjikshëm, biznesmen, kur do të qoftë në Kosovë, i logjikshëm apo pa logjikshëm, ngon mua se kanë do për opozitës mos merr punë, se do me bllokuar qeverinë. Ata merr mendja se e ka mbjetesën e vet. Ju e dini se çapo vin kompanitë. Kompanitë sot janë para prag falimentimit. Sepse s'ka punë. Ata s'ta vesin as kanë. S'të vesin as... Ti vetë me pas menagjeri ytë, që a i dënë me pas biznesë ose ka me talëshu punën. Menagjeri ytë, ku ti e prënon nuk ngonë, sepse ka me kry punën e. A i du të mi dhëmë pagat, a i du të mi pagu kredit, a i du të mi pagu punët e tjera që i ka të kry. Por kjo është që me ndëri që a ka thonë zemës kërëmnisë dhe është qesharako me thonë drejtë. Bene, dje, para dy dite, jo dje, por para dy dite, letë ka doli kunder këtyre këti çmimeve të tavanit, a themi, për produktet bazike që dashti me vendosë qeveria Kosovës. Akuzan nga partia në pushtet janë që duke mos i votu këto gjëra për i bënin bizneset e mlaqë, që sa të për i levizën çmimet si pëdojnë e ka pëdojnë. Cëla është e vërteta? Qërë, kjo ka të bëjmë me koncepte politike dhe mënyrën se si e shohim ekonominë. Na ka të pakten një vit që i kemi propozu qeveris disa masa. Reduktimin të veshjes në produktet bazë. Reduktimin e akcizës, doganave për produktet ushqimore ose për produktet të cilat i konsiderojmë jetike për qytetarët. Reduktimin në atë mos sa nuk e prishin balancën e buxhetit. Pra, edhe me i marrë qeveria parat e planifikume, por edhe mos me u dëmtu, mos me u rritë çmimet në treg. Ndërkohë qeveria nuk do me bëhat punë, sepse do me thonë që i kom lidhë parë ma shumë se sa qeveri tjera, cilat parë nuk është në gjendje me i shfrytëzu, edhe të njëjtën kohë kanë hip çmimet dhe fuqia parës ka bli, ka ra. Pra në qëtë situatë ata nuk janë gjendje me menagju këtë punë. Dhe kur flasim për çmimin tavan, çka po i bën opozita? Nas mund i bën kur gjua i ka numrat, a e voton. Ne jemi të bindu thëllësisht që a i ligjë është jo kushtetuos dhe është kunder konceptit të ekonomisë të lirë tregut dhe ka plot mekanizma tjerë cilë shteti mundet me i përdorë për me i kontrolu çmimet që janë mekanizma kushtetuos dhe ligjorë. E ka administratën tatimore, e ka administratën doganore, e ka inspektoratin e tregut, e ka inspektoratin e punës, e ka inspektoratin sanitari, ka plot mekanizma që çdo kompani që potencialisht abuzon, ja qënë, ja kontrolon dhe pa i gjithë diçka që ka shkel nuk ka shansë. Që duke qenë pa aftë me përdor sistem kompleks shtetëror në beneficion të qytetarëve, këta shkojnë me zgjidhjen e thjeshtë, hajde ta qesim një tavan dhe t'i falimentojmë krejt. Se kjo i falimenton bizneset e vogla, jo të mdojat. Se bizneset e vogla? Sepse vogla s'mon, në përbalu shmimin tavan. Nëse ti i thu një dyqani aty, që ki me shqit vajnë u shqimor 1 euro, nërko që a i ka me morë për biznesit madhë, përveç krejt kostët dhe transportit e fitimit e biznesit madhë, a i duhet kostët dhe transportit qëra në shpenzimet e veta, pagën dhe fitimin e vetë për mja qitë për mëjtë me përbalu. Që a i ka me falimentu. Nuk më e importon një dyqan vajnë nga Ukrajina apo nga Gjermania. Jo së mundët, pa e qartë. Pro, biznesit e vogla kanë me falimentu. Pro, kjo është kundër biznesit e vogla. A i s'ka po thotë që veria është e pa drejt, e pa sakte dhe pa vërtet. Ne nuk jemi kundër biznesit e të noja. Le të kuptohemi. Edhe ato duhet me mbjetu. Edhe ato e kanë për qëllim profitin. Natyrisht. Po profitin mos jeti parasyshëm. Ka mekanizma për gjithmonë. Ti e kështu profitin sa ka pas 3 vjet të fundit në ato produkte. Nëse ka rrit profitin, ti e ke administratën tatimore. Ja që ndëshkimet. Masa dëshkimore dhe që ato masa, pas ta i ki me masa tjera stimuluse për qytetarët. Pra janë të pa aftë për me qeverisë
dhe duke qenë pa aftë, krijojnë kësi halucinacione se po mblokon opozita, kur ai ligj është i thjeshtë. Qeveria ka 80 vota, ai ligj kalohet me 31 vota, me 40... Dhe pse s'kaloj? Sepse si patën votat, kem 58 vetë në salë. Si patën votat e tyre? Jo dhe. Ata kem 58 vetë në salë. Ne jemi të bindu që kjo ligj është antikushtetus dhe nuk e votuam, ata i kishin vetëm 58, u dashke me qenë 61, pe 61 31 me votu për kish kalu. Ata nuk ishin aty. A, nuk kam pas kurumin. Kurumin se kam pas. Kurumin. Ai do t'jetë në seancën e radhës si ligj. Ben, është shumë mirë që vjeshta po vënohet, në kuptimin që nuk po kemi nevoj me ngro shtëpit e banesat tona me energji elektrike, e që fatë këtësisht në Kosovë është gati se mjeti i vetëm i ngrohjes, po sa që është në banesa, në për qytete. Si e sheni dimrin në aspektin energetik? A ka bo qeveria këtë që ka duhet dhe që ka duhet dojt të bënd të qeveria që ta kaloni më letë një krizë dhe cila nuk është vetëm e jonja, është botërore, por ne do të bërgosemi për vetën tonë. Ne do të bërgosemi për kapacitetet tonë. Edhe për vetën tonë, po. Pra kapacitetet, mas parti qeveria ka për detyrë marrë me kapacitetet prodhuse. Po, natyrisht. Kapacitetet tona prodhuse janë minimale. Dhe janë minimale dhe janë nën minimale për shkak të, si me thonë, disa probleme menageriale atje ose pa aftësisë menageriale. Sepse nuk i kanë që termoelektronat në kone duhur në rëvim, i kanë shtë i stash në rëvim. A po kuptonë? Nuk e dija kanë hy ende bile. Tash i kanë shpallë të nderat. Pra me na kur hyna e, do të me hy, ato dash me konë kapacitetet maksimale prodhuse tash. Ndërkohë që, ato e nëllë, ka Kosova 5 më duket, ka 3-4 mujë që është nëllë. Ashtu dhe qka. Nëse do t'ishtë kryja i rënëvimi që është planifiku me 9 milion euro, e ajo e përdo 150 megavatur energji elektrike, që ka 1.000 euro megavati, është 150 herë 1.150.000 në orë euro, herë 24 orë, për i bjerë ma shumë se 2 milion euro në ditë e fitim, pra gjenerim tyra, jo fitim, tyra, sepse ta kanë shpenzime, mirëmbajtje, tjerë, logaritë për 5 mujë, 6 mujë që ka dalë, ka 2 milion euro në dite. Kosova nuk i ka gjeneru të hyra, sepse këta nuk kanë guxu me morë vendim që dikush me kryat punë. Ose kanë dasht me përfitu vetë në format të ndryshme korruptive dhe kanë bloku komplet sistemin. Pra kjo është pafësia qeverisë, po i kushton Kosovës tepër, gjithë shka po i kushton tepër. Kosova është dasht këtë verë dhe këtë dimen me konë me kapacitete maksimale prodhuse gjatë verës me shqitë energjinë tregun në dërgëmtarë, ku shmimet kanë qenë maksimale, minimalisht 500 euro, maksimalisht 1200 euro në silë shmimet dhe i tashë, para më ndosë e që atë godohet dimit. Gjitha ato kapacitetet i pare t'i grumbulloj dhe t'i përdorë për me blirë energji dimnit. Nuk e kam bo këtë punë dhe Kosova është në krizë, krizë e pa aftësisë qeverise. Fatkesisht, kjo është e vërteta. Mund t'a thëmë me fjallë atë buta, mund t'a thëmë me fjallë ndryshe, krizë në ekonomi, pa aftësi me marrë vendime, krizë në infrastrukturë, në kompanit ndryshme, pa aftësi me marrë vendime me dhonë punë me nda përgjithsi, krizë në energetikë, pa aftësi me marrë vendime, krizë në arsim, pa aftësi me marrë vendime me rritë pagat arsimtarve, krizë në shëndetësi, ku ministri i shëndetësi si Abdorheqe, sepse ministri bëhet koordinator për shëndetësi. Pra, logjika... Nëse është kaq shumë kriz, Beni, kriz këtu, kriz aty, kriz aty, kriz aty, si shpo thuni ju, atëherë, pse opozita dhëtë nuk o moment i mërzu qeverinë, po dëni mi alion kilën e dialogut, ashka? Sepse në matjet e opinionit publik, qeveria po qëndronë mbi 30 hala, dhe është e kotë, ti shkon prapë në zedhe, i bëndë shpenzime tjera, i blokon edhe naj punë nëse e ka njës këta, edhe s'ka rezultat, rezultat ishë njërë. Se kom përshtypjen që, si me thonë, po dëni mi alion atë patatën e ngrohtë të dialogut. Rezultate është i njëjtë edhe nëse shkujmë zedhe sëtë. Pra prapë vetë ndohë se dele pare me rrëth 33-4-5%. Unë e urej fjallin zxedhe, po urej fjallin zxedhe se shumë shpesh këna moj zxedhe, sa që po urej fjallin zxedhe, dhe s'po kërkoj zxedhe, vishtë mera mi vesh. I keni po sondajët ju, sondajët janë prapë qëndrën eltë, nëse që vazhdojmë me qëndrën eltë, dhe më thonë që një pjesë e konsiderushme njëzve, vazhdojmë me qëndë knoqën. Dhe i sa njëzit të jenë të pak knoqën me qeverin e këtë provokojmë zxedhe. Pra njëzit po kërkojnë akoma ko, sepse mos ndoshta diçka po e bllokon edhe nuk po lejon, edhe pse kanë dhon mendoj që duhet kohë. Kanë 2 vjet. Po dhe ne po mendojmë që duhet edhe pak kohë. Duhet absolutisht kohë. Kjo japim kohë. I kemi dhon kohë 2 vjet, nuk i kemi bë presion. Por kriz, si t'ja bëjmë? Pyet në qeverinë. Po e pyes. Ne kemi zgjidhje për çdo Po e pyes. Për çdo veprim, për çdo kriz. Zyrtarin e lartë të partisë më të madhe opozitare sipas sondazheve tash. Për secilën situatë, për çata dhe mirëc, për secilën situatë ne kemi dhon
propozime tona alternative si zgjidhje. Po jepni propozime, po pejkni balafaqimeve për krizën me zotin Kurti. Shpesh herë kam përshtypjen se zoti Kurti po ju dominon në kuvend. Atash pse pse po ikni? Se besoj që po dominon. Jo, personi. Nuk po flasim për sësh. E opozitën. Atash nuk di çfarë më thonë. Ka më shumë njerëz që flasin aty. Ka qeveria fjalën. Jo, thash vetëm zoti Kurti. Të drejtën e ka sa hardon me fol kryeministri. Pra ti e ke drejtën me fol një herë, ka drejtën e fol dhjetë herë. Edhe normalisht dominon me kohë. Po ikja ballafaqimit direkt me kryeministrin, është strategji politike apo çfarë? Po se ne ty ik. Vetëm dëgjam. Para dy viteve sapo ka ardhur në qeveri, i kemi thonë që po vjen kriza energjetike dhe duhet me marr masa. E kanë zerë, zërejnë me dalë me utallë me opozitën. Na i theshin po vje kriza, utallë këthe kërë Kosovë s'ka krizë. Kur jelë kriza, pastaj jo s'ka ndodhi. E kemi propozu masa konkrete se si me dalë për situatës. Nuk e ka marr asnjë parasysh. Pastaj i kemi propozu masa konkrete për ekonominë. Lidhur me TVSH-n, lidhur me akcizat, me tarifa tjera, masa tarifore, masa jo tarifore, stimulime ndryshme për me mbajtë nër kontrol ekonominë. I kemi propozuar veprime konkrete për arsimin. Po tani me lëm parë në buxhet, është përgjigje e ministrit financave. Pse ke bu atëherë buxhetin? Se po tani me harxhu parat e buxhetit. Pse ke bu buxhetin shtetit me projekte konkrete? Ma po kupton, qeveria është mi mbledh parët për ekonomisë, dhe me i rikthy në ekonominë nëpërmjet prioriteteve që i ka qeverisë. Po i thoni jo mos i merrni një pjesë parave për ekonominë. Jo më i moj. Mos i merrni se nuk e shfrytëzon, sepse ekonomia gjeneron vetë. Ky është koncepti i ekonomisë tregut. Ky është koncepti i shoqënive moderne. Pse më mohet ato parën në buxhet shtetit? Përderisa e ki një projekt ligj, një ligj i cili është votuar në 10 orë vitit kaluar, i cili në mënyrë specifike secilën parë e tregon se si vjen në buxhet dhe si shpenzohet. Dhe këta 90% aty në parëve nuk e ka shfrytzu. Unë nuk po i them as shfrytzoj, më shfrytzo. Projekti yt që e ke propozu dhe e ke votu dhe ne na kemi thonë që e ke të keq. Dhe nuk ka me të funksionu, po del që nuk po të funksionon. Mbi 90% e projekteve kapitale nuk janë realizu dhe nuk kanë me u realizu këtë vit. Sepse i kemi thonë që nuk ki me pas kapacitete dhe mundësi me këta njerëz dhe me këtë mentalitet me i bo. Dhe del ke prap me njëta fjallë, po më blokoni, po dëni me mbu. Kush, çka po të bllokojmë? Kur për çdo gjë të kemi dhënë alternativë, propozim, sugjerim dhe të kemi përkrah. Ankesa kur jeni në pushtet nuk ka mirë kuptim. Ka mirë kuptim kur jeni në opozitë, me vajtu, mu anku sepse s'ki çka po tjetër. Po kur jeni në pushtet çka? Mu anku për çka? Kush po pengon për diçka? Për çka po e pengojmë? Ku e ka pengesën? Ma thuj ti cilën pengesë reale po ja bën opozita kryeministit Kurti në cilin do projekt që ai ka. Jo, s'mundeni, edhe me dash, nuk mundeni, sepse nuk keni fuqi, fuqi parlamentare. Për pos nëse hym tek thotë që spejleni bizneset e gjona të tilla. Çu është në biznesin ti? Nuk e di asun. Jo se di. Çu është mundesh me nolti në biznes me fitu, mos me fitu. Ben, zgjedhja e qeverisë po doni me çu. Zgjedhja e brendshme a keni po mduket në shkurt? Zgjedhja e brendshme partijake jo, më vonë. A do të imani ajo? Vitin e ardhshëm janë zgjedhjet kalendarike, besoj që po. Besoj që po. Dha shini që do të ketë në si më thon, ju ta themi kështu, ndaj dinamik në atë proces, gar kundër kandidat e kandidatura, dhe është këtë moment i duhur. Pa tjetër që do të ketë dinamik, pa tjetër që do të ketë gar, është i mirë së ardhën kushdo që mendon që ka një alternativë për matë mirë me qeverisë të dëkën me u shfaqe dhe nëse e merë për krajën e shumicës njërëzve të dëkës, këtë normal është. Ti nuk je kandidat? Jo, nuk je. Falënderit Beni shumë. Falënderit për juve, unë parë.